Përshëndetje të dashur miq, nuk kam nevojë ta prezantoj më se ku jam, sepse ju tashmë e dini, në kuzhinën e gatuaj në dritare. Mendoj që duket fytyra ime sa e lumtur është sot, sepse sot do kemi pikërisht produkte deti dhe për të gatuar këto produkte është me ne Mimi Ziu. Mimi, mirë se erdhe. Faleminderit dhe mirë se u gjeta. Si të duket kuzhina jone e dritares? Kënd shumë, e lezetshme dhe shumë praktike për atë që kemi menduar të sillim sot. Po, në fakt, pasioni i Mimit është pikërisht të peshkoj. Peshë të ndryshëm, e ka një hobi, peshkon dhe po të shkoni në profilin e tij të Instagramit, ka vetëm peshë të mdenj që janë të peshkuar. Mimi, si ka lindur ky pasion? Me thënë të drejtën, ka lindur që i vogël, me qenë se duke qenë pranë detit, jemi rritur me atë pasionin me peshqit dhe me kalimin e moshës pasaj filloi ndryshe dhe u bë si një mënyrë jete, po themi, sepse i kam dedikuar goxha nga koha ime këtij hobi, domethënë këtij sporti. Dhe është një sport shumë i lezetshëm. Dhe në fakt duket shumë interesante sepse kur flasim për hobi, zakonisht mendojmë që hobi është të këndosh, të vraposh, të ecësh dhe nuk na shkon mendja në fakt që hobi është të peshkosh dhe të bësh ndoshta ato zhytjet që shpeshherë mund të jenë edhe të vështira, por që ti e ke për relaks dhe të pëlqen shumë kjo që bën. Po, patjetër, sepse për hir të vërtetës kjo lloj mënyrë peshkimi, domethënë hyn edhe ke sportet ekstreme dhe kërkon një përgatitje të jashtëzakonshme si fizike dhe ashtu mendore, domethënë psikologjike. Ashtu është, në fakt nuk mund ta bëj secili nga ne, gjithsesi Mimin e kemi këtu në fakt për të na gatuar gjëra të freskëta, sepse është i fiksuar që gjërat e jenë gjithmonë të freskëta. Çfarë do na bësh sot, Mimi? Sot, meqense koha nuk na e mundsonte që të kishim dalë në det dhe të kishim sjell një produkt, domethënë ta kishim kapur me duart tona, mendova të siguroj disa karkaleca të freskët edhe të përgatisim një krudo të lezetshme, pasi siç e dim vajzat vdesin për krudo. Këtë po e bëjmë për gjitha vajzat që ndoshta nuk din t'i gatuajnë krudot, po ndoshta nuk kanë dhe mundësi që të shkojnë t'i hanë për restorante. Mimi ka ardhur me recetën se si mund t'i bën një krudot në kushte shtëpie, po krudot me ato të mirat. Krudot me ato specialet. Ne kemi fatin t'i provojmë, por pastaj në fund fare do ju jap dhe verdiktin se sa të mira janë. Mimi, kur ta zgjedhim për shembull një karkalet, do na japim një këshill si ta zgjedhim që të jetë i freskët? Atëherë duhet kemi parasysh gjithmonë që karkaleci duhet i shkëlqej lëkurat, të jetë i shëndritshëm dhe gjithashtu për sa i përket edhe pjesës tjerë të peshëve, domethënë duhet të jenë syt mos të jenë të bardhë, sepse ajo është shenjë që ato kanë qenë të ngrirë më përpara, por të jenë sa më të shkëlqyshëm, gjithashtu dhe velzat të jenë sa më të kuqe, domethënë klasike, që tregon edhe që peshku është i freskët dhe sapo ka dalë nga deti, domethënë. Domethënë këto janë dy gjëra shumë të thjeshta që bazike të thjeshta, por që duhet ta kontrollojmë gjithmonë peshkun që konsumojmë ose çfarë lloj produkt detin, që në fakt është shumë e rëndësishme që t'i konsumojmë gjithmonë të freskëta. Shumë bukur. Në fakt Mimi, gjysmën e punës le të themi e kemi bërë gati. Çfarë ke bërë gati deri tani? Atëherë për të përfituar edhe nga koha, kemi bërë të mundur domethënë pastrimin, si thua, të karkalecit, e kemi larë dhe që ta kemi gati për procesin e marinimit, të cilin do ja tregojmë edhe pas pak. Okej, super. Këto i kemi marrë për demonstrim. Këto tani i kemi marrë për demonstrim sepse pjesa më të madhe të punës e kemi bërë gati, domethënë që është ajo pjesa që gjithkush e ka bezdi, pjesa pastrimit, larjes, që zë dhe atë lodhjen dhe kohën më të madhe. Por Mimi, kur ishim në xhirimin përpara se të xhironim të dashur miq, Mimi po e bënte me aq pasion dhe me aq dëshirë sa që nuk u duk fare si një punë e mundimshme dhe duhej pak precizion në momentin që pastronim karkalecën. Është e vërtet sepse un kam një moto time, domethënë, nëse do ta bësh diçka, duhet ta bësh me dashuri sepse gjërat dalin edhe më të bukura, domethënë, dalin edhe më të shijshme mbi të gjitha. E bukur kjo moto, kështu të dashur miq, nëse do të bëni këtë recetë, mos harroni këshillën e Mimit. Mimi, pra i kemi këto 4 karkalece që ta demonstrojmë dhe njerëzve. Ta demonstrojmë në mënyrë sa më të thjeshtë, domethënë. Marrim karkalecin dhe e fillojmë nga, si thush, luspat e para keqafa, në mënyrë që t'ja lëm dhe pjesën e kokës dhe të bishtit, që të dali sa më estetike dhe servirja në pjatë. I kapim këmbë, domethënë, dhe e heqim me një lëvizje rrotulluese shumë të thjeshtë, që është shumë pak e mundimshme, domethënë, por mos më thënë fare. Dhe po themi që pjesa e qërimit është pak a shumë e mbaruar. Marrim një thikë edhe bëjmë një prerje precize tek kurrizi, pasi do na duhet që t'i heqim atë zorën ose aparatin intestinal
karkalecit, i cili normalisht është me rast edhe i rrezikshëm, domethënë për të konsumuar, sepse normalisht përmban pastërti dhe ushqimet që kanë ngrënë më përpara, domethënë peshku apo karkaleci. Dhe pasi e kemi në mënyrë të tillë, do ta shplajmë, ta pastrojmë dhe e kemi gati për servirje në pjatë dhe për t'i hedhur sipër pasaj atë kremin sekret të marinimit. Të krudove. Të krudove. Okej, mund të vazhdojmë dhe me të tjerë? Po, mund të vazhdojmë me të tjerët? Okej, perfekte. Ti bëjmë pak më shpejt dhe duhet kemi parasysh, domethënë që karkalecat, nëse duam dhe peshkun, normalisht nëse duam ta konsumojmë krudo, duhet patjetër që më përpara ta kemi futur në frigorifer ose të ndryshe quhen abatitor, që duhet të rrit paktën 24 orë në minus 24 gradë, sepse peshku i freskët mund të përmbajë edhe baktere të shumta, të cilat janë shumë të rrezikshme nëse ato do konsumohen, gjithmonë bëhet fjalë për një konsumim krudo të gjallë, sepse janë shumë të rrezikshme për shëndetin tonë. Gjithashtu edhe peshqit kryesisht përmbajnë disa krimba, të cilat nga më të rrezikshmit është anisakis, i cili kur futet në sistemin ton, domethënë tretës, shkakton probleme dhe është shumë i rrezikshëm, madje edhe mund të humbim jetën si pasojë të tij. Prandaj duhet të tregojmë gjithmonë të kujdesshëm edhe kur pastrojmë peshkun, nëse dallojmë që në stomakun, në brendësi të peshkut, ka disa krimba të cilat janë të hollë dhe të bardhë, si fije floku, atëherë duhet tregojmë shumë kujdesshëm që t'i heqim që të gjithë dhe peshku nuk duhet konsumohet krudo. Pra, nuk është i rrezikshëm për të konsumuar, por jo krudo, sepse duhet gatuhet që të kalojë një farë temperature që edhe të jetë i shëndetshëm, domethënë, për në momentin që do ta konsumojmë, mos na krijojë probleme. Ju ndave vërtet këshilla shumë të vlefshme, sepse njerëzit ndoshta mund ta shohin recetën dhe shohin që këto karkaleca janë të shkrirë dhe mendojnë që ne i kemi marrë direkt të shkrirë nga ndonjë, nuk e di, ku mund të blihen. Dhe në fakt ato kanë qenë të ngrirë për 24 orë. Për 24 orë, sepse janë kapur, domethënë, dje. Super të freskët. Në detin ton Adriatik, në Durrës, po. Normalisht, dhe janë marrë nga një miku im, domethënë, shoku im i cili ka një barkë peshkimi. Këto karkalecët kapen me rjeta, Mimi? Atëherë, karkalecët ka dy mënyra kapje. Karkalecët kryesisht kapen nga barkat e peshkimit, këto të mëdhajat që bëjnë peshkimin me trat koçe, që i themi në gjuhën popullore, e cila është një kosh i madh, i cili tërhiqet në thellësi nga barka dhe ai domethënë çfarë ka në atë rrugë e merr dhe fut ke kosh i mbledh që të gjitha. Kush i del përpara? Ndërsa mënyra tjetër, sepse ky karkaleci siç thamë më përpara, quhet karkalec toke. Ose tigër. Dhe sezonin e shumimit e ka gjatë muajve të verës, po themi korrik gusht dhe një pjesë e mirë të shtatorit, dhe peshkohet edhe nga peshkatarët e varkave të vogla, po themi, me rjeta në thellësitë nga 7 metra deri në 15 metra. Okej. Sepse afrohet më në breg për të lëshuar vezë. Thellësitë që barkat e mëdha të peshkimit, falë edhe vendosjes dhe zbatimit ligjeve, domethënë, nuk mund të hyjnë dot në këto thellësi që të peshkojnë, pasi ajo është një gjueti e cila shkatron florën dhe faunën, domethënë, sepse e gryen tokën, si po themi, dhe është në bazë ligjit që është miratuar tashmë dhe monitorohen dhe barkat nëpërmjet GPS-it, falë edhe bashkëpunimeve të ministrisë, ato nuk lejohen të hyjnë brenda 3 miljeve nga bregu ose duhet peshkojnë në thellësinë 30 metra dhe më thellë. Shumë mirë, respektohen Mimi këto, janë të respektuar. Këtë vit janë duke u respektuar në mënyrë rigoroze dhe gjobat janë shumë të kripura për ata të cilët e shkelin këtë ligj. Dhe është mirë në fakt se në fundit duhet t'i mbrojmë dhe gjallësat e ujit. Këto mund t'i kalojmë edhe ndërkohë ti vëmë tek lavamani që t'i pastrojmë, ndërkohë që kemi këto të tjera të cilat i kemi pastruar dhe i bëm gati. Mimi, i pastruam dhe këto, i kemi gati? Kemi gati, perfekt. Faleminderit. Tani do na duhet që t'ja hiqim pak atë sasinë e ujit, domethënë. Edhe normalisht mund t'i thajmë pak këtu. Pamela, të lutem, do më ndihmosh, sepse do më
sjellësh pjatën që neve do t'i servirim. Okej. Dhe ndërkohë, pasi t'i vendosim në mënyrën e duhur, do merremi dhe me përgatitjen e kremit, të cilin pastaj do t'ja hedhim sipër dhe do t'i lëmë të marinohet. Super, të ndihmoj jo? Unë zgjodha këtë Mimi, nuk e di nëse kam goditur. Perfekte dhe të madhe, abundante. Sa më shumë krudo se i kemi shumë qef, përveç manjoles që e kemi thënë që nuk i preferon. Ne do bëjmë një marinim special që besoj dhe manjola do t'i pëlqej. Atëherë i vendosim familja, ndërkohë mund të më ndihmosh dhe ti me ato tjerat që ti sistemojmë bashkë, domethënë, sepse ju gocat shquheni për pjesën e dekorit. Pjesën estetike. Pjesën estetike. Atëherë, okay, këtë e heqim edhe të koshi. Sa mirë kështu që i ke gati vetëm për t'i vënë pjatë, më kështu do të dëshiroja t'i servira gjithmonë. Kështu do dëshiroja t'i kishe gjithmonë. Okej. Atëherë, të mundohemi që këto t'i vijmë në mënyrë rrethore, perfekt. Do me thënë Mimi mendoj që sekreti për krudot është që t'jenë sa më të freskëta e para punës? Pa diskutim, është esenciale. Nga njëherë ham krudo shumë të mira diku, nga njëherë krudo jo dhe me ka të bëj dhe marinimi, do me thënë, si të veprojmë ne që t'i kemi të mira? Ka të bëj freskia e peshkut e para. E dyta, pastaj ka të bëj dhe dora e kuzhinjerit, ka të bëj edhe cilësia e produkteve, sepse përveç se peshkut, duhet t'jenë edhe një vaj ulliri shumë i mirë dhe limona të freskët, pa diskutim. Dhe përveç kësaj, domethënë përveç këtyre, është edhe pjesa e pastrimit e cila duhet t'jetë, si që unë e them shpesh, në mënyrë maniakale, sepse nuk duhet lëm pa pastërtira, në mënyrë që edhe klienti kur ta ketë në pjatë, ta shikoj dhe ta shijoj pjatën dhe jo ti lërë në mendje ndonjë pamje ose do një shije të keqe. Kështu që besoj që nuk ka të bëjë vështirësi për shkak kur realizojmë një recetë tjetër, por me krudot është thjesht teknikisht i saktë edhe i saktë edhe normalisht zgjedhësh në mënyrë produktet. Okej, sa më të freskëta. Sa më të freskëta produkte. Atëherë, përpara se neve të merremi me bërjen e kremit, unë do të doja që ti të hidhje pak kripën, ti kriposje. Kështu si kaj. Okej, do më thënë, nga pak se Nga pak, do më thënë nga pak, kështu. Thjesht sa për sa mirë që po më integron, do me thënë që herën tjetër unë t'i bëj mirë këto. Të thyem atë kontrastin, sepse vetë karkalecat kanë mishin e ëmbël, neve do përdorim një krem ku do fusim, do luajmë pak dhe me portokallin dhe me limonin, dhe do të na duhet pak krip që ta thyej atë ëmbëlsinë Po, në fakt, sepse edhe pse është peshk deti dhe ka krip, karkaleci vetë si natyrë shumë i ëmbël. Ma kalu pak thikën, të lutem që të merremi me që dhe një diçka. Atëherë do më sjellësh një gotë, sepse neve që të përgatisim kremin do na duhet raporti i saktë i masave të vajit të ullirit dhe të limonit, sepse është një raport që duhet të jetë. Pra është e rëndësishme dhe masat duhet të jenë masat Mimi? Atëherë masat duhet të jenë raporti, domethënë që të dalë një krem marinimi mirë, duhet të jetë raporti 2:1, pra vaj ullirit 2, lëngu limonit 1, domethënë, sepse nëse do përdornim 2 raportin e lëngut limonit dhe 1 vaj në ullirit, pjata do dilte shumë acide, sepse vetë limoni është acid, domethënë dhe është shumithar. Dhe do ndikoj edhe në, si të thuash, djegjen në thonjzat mishit, sepse ajo që e bën këtë pjatë të quhet e gatuar, është vetë fakti që mishi piqet duke u marinuar me kremin e limonit, domethënë me lëngun e limonit. Atëherë ta përdorim. Dhe në fakt, Samir, unë mendoj që është një recetë shumë e domosdoshme, se gjithë i kanë qef, po ndoshta shpesh herë nuk din ku t'i blej, nuk din ku t'i hanë, ndoshta nuk kanë dhe ndoshta edhe mundësinë që t'i shkon dhe t'i provojnë një restoran që janë vërtet të mira dhe mund t'i bëjnë në shtëpi, shumë kollaj, me këshillat e Mimit të duke pa recetën. Dhe ja vlen të thuhet që edhe kosto, si në sasi, edhe në sasi, domethënë do jetë më mirë që ta gatuajmë vetë në shtëpi, sepse të gjithë e dimë se sa shkon kosto e një pjatë të tillë në restorante. Edhe me gjithin çmim, nëse i përgatit vetë mund ta hash 2 fish karkaleca, kështu që është thjesht çështje impenjimi. Atëherë, bëjmë shtrydhjen e një limoni, shikojmë. Okej, është masa okej.
kush, domethënë, mund t'i shtrydhim dhe pak lëng portokalli, në mënyrë që ta ëmbëlsojmë pak atë ashpërsinë e lëngut limonit, por gjithmonë pa ja prishur shijen, do dominoj pjesa e limonit. Thjesht portokalli jep një ngjyrë më të lezetshme dhe një pak ëmbëlsi. Atëherë, okay, kemi një masë të tillë, do të na duhet 2 fishi vaj të ullirit. Do më komandosh ti, apo do ta udhësh ti dhe do të komandojnë? Jo, Okej, dakor, në rregull. Atëherë, siç e shikoni në fillim, vaji i ullirit nuk përzihet me lëngun e limonit dhe kemi më të lehtë që ta bëjmë. Nuk duket se hodhëm shumë, Jo, nuk hodhëm shumë. Ashtu duket në fillim, është okay. Sepse ku qëndron e mira e kësaj pune, edhe në qoftë se mund kemi hedhur më shumë vaj ulliri, e kompensojmë dhe i udhim prap lëng limoni, kupton? Shto mjellë, Shto mjellë. E përzijmë, ndërkohë që të formojmë një masë homogjene, domethënë që dhe kremi dalet cilësor. E mira, do të thoja unë, është dhe që të bëhet në një shishe, ndërkohë që tundja të bëhet mirë dhe masa të bëhet më perfekte, po për estetik neve nuk mund ta bëjmë edhe kështu. Atëherë kremi është bërë homogjen, vaj është bashkuar me lëngun e limonit dhe tash besoj se kemi gati, do ta bësh ti servirin. Në fakt nuk dua të rrezikoj se Okej, dakor, vetëm do m'japësh një lugë edhe vazhdojmë procesin. Unë falenderoj që më përfshin kaq shumë, sepse vetëm kështu më thon kur përfshihesh në gatim. Disa ka ndryshuar dashuria ime për ushqimin që kam filluar këtë rubrikën. Dhe do të na duhet pasi ti marinojmë. Dhe normalisht do ta zbukurojmë pak pjatën me pak portokallë dhe pse jo sheg? Sheg. Shkon, me qenë se e ka akoma domethënë pak atë stinën. Dhe do ta lëm për 10 minuta, nëse do duroj. Do ta lëm për 10 minuta domethënë që të marinohet. Dhe unë që dua që ti marinosh aq shumë, domethënë ti zhysesh në marinim sepse ai lëngu bëhet vërtet shumë i shijshëm. Atëherë perfekt. Besoj se i kemi hedhur mjaftueshëm. It's prap. Prap, okay. Po japim këshilla Mimit. Kemi ngjyrosur pjatën të gjithën. Do mendoj ta zbukurojmë pak me portokallë dhe me Që edhe sheg në fakt, se do ndihmoj unë që t'i rregullojmë se e kemi përgatitur gjithsesi dhe wow, jeni shumë të shpejtë. kështu jemi në dritare, bëjmë mrekulli. Duhet vish sa më shpesh Mimi, që të kaloj mirë dhe të na sjellësh këto ushqimet e tua shumë të freskëta. Do ishte kënaqësi që të vija. Pse jo? Atëherë, marrim. Gatimi është pasion, përveç krudove dhe peshku, çfarë ke ndonjë specialitet tjetër Mimi? Unë jam edhe i apasionuar pas pastave, sigurisht përqindjen më të madhe e zën pastat me bazë peshku, por edhe ato të tjera, domethënë që nuk janë me bazë peshku, por siç mund ta domethënë mund të jetë edhe e përshtatshme për kohën ndonjë carbonara për shembull, që është o zot. Dhe jam, si thush, i dashuroj pasta. Domethënë të afërmit e tu çdo fundjavë mezi presin të hanë ndonjë ushqim. Ata të shtëpisë, me thënë drejtën, nuk prekin me gjë me dorë se i bën Mimi të gjitha. Sa mirë. Atëherë mendoj se pjata është ngarkuar mjaftueshëm, mund edhe ti hedhësh disa kokra sheg për zbukurim. Ja të dashur miq, të dekorin e shajm. Dhe ti lëm pastaj kakalecat ton të pushojnë të qetë në këtë krem. Se bolli komentuan. Super. Bravo, perfekt. Atëherë, mund ta demonstrosh pjatën? Okej. Ta lëm 10 minuta dhe pastaj të bëjmë Patjetër duhet lëm 10 minuta pasi dhe
pjatë, ajo, do më thënë, peshku ka nevojë që të thithi kremin në mënyrë që të marinohet dhe të jetë gati, si që shikon ka filluar edhe zbardhja pak, pasi neve kemi servir dhe kur të jetë gati, do më thënë, neve dhe ta servir. Okej, për 10 minuta do vim të bëjmë edhe mbylljen me krutët që janë gati për t'i ngrënë. Mimi, me thënë të drejtën, unë këto punë nuk i shoqërova me pak piper të zi sipër, nuk më shijoj një lloj. Patjetër, ka dhe piperi rolin e vet aty, mund t'ja shtosh sepse e lam për në fund, domethënë sipas dëshirës. Shë po hedhim pak se unë të mijave gjithmonë i shpetoj. Kontrasti del fantastik pastaj. Ndërkohë që atë kremin, asnjëherë kremin nuk duhet shkojë dam Pamela, sepse mund ta hedhim në një enë të vogël të lezetshme dhe pastaj kur të jemi gati për ta ngrënë, domethënë, kargalecën, mund ta ngjyejmë tek kremi dhe Ani Mimi, unë s'mund pa e provuar, se duken kaq të mira, do ta provoj kështu live dhe them mendimin tim për gjithë shikuesit. Që ndoshta duan të bëjnë dhe krudën në shtëpi, t'i provojnë, sepse receta në fakt ishte shumë e qartë dhe shumë e thjeshtë për të bërë. Se po më duket vitja, ke parasysh ato emisione që degustonin gjithmonë? Po ta shikojmë edhe pjesën e mishit, duket që e ka marrë atë marinimin. Po. Mund ta provosh, mund ta ngjyesh ke kremi, cilin nuk mund ta çojmë dëm, po e përdorim edhe si pjesë të dekorit dhe për të shtuar akoma më shumë shijen. Mimi. Besoj se kaloj prova me sukses. Bëf mirë. Shumë të mira, shumë të freskëta, vërtet. Nuk ndihet as aroma asgjë sepse është e freskët dhe është gjithë salca që është e mrekullueshme. Nuk shënduar. Bëf mirë dhe ti. Dhe ishte kënaqësi t'ju bëja një pjatë të thjeshtë dhe t'isha me ju sot. Faleminderit që na solli këtë aromë deti në këto ditë të ftohta dhjetori. Edhe të presim sërish. Të dashur miq, unë pasi shijova në praninë tuaj, unë do shijoj edhe ca të tjera sepse normalisht që ishin shumë të mira. Dhe duke ju përshëndetur kështu, duke falenderuar gjithmonë dhe sponsorat tanë Aza Electronics, Inder Horeca edhe Uinte Pelena që na mundësojnë kuzhinën dhe të gjitha mjetet që ne gatuajmë. Deri në gatimin tjetër, unë ju përshëndes dhe ju ftoj që të bëni këto krudo të mrekullueshme që Mimi përgatiti për ne.